Së bashku me kriminelin Enver Sekiraqën. Së bashku me Enver Sekiraqën që të lutë për. Po, vëllai, mos më lut o gjyqtar, se s'ka shumë më lutë sa i kriminel o me letra. Ju e dini që unë jam i dënum për që kom shti ni bume me kolegët e mi në lokalin e Enver Sekiraqës. Arsyeja pse kena shku na u kon për hakmarrje, zotni gjyqtar. Unë e kom pasi shumë personale me to. Edhe fati i mirë që s'i kom taku. Po ta ta kisha taku, cilën ta kisha taku? Të parën Enver Sekiraqën, isha moti në burg. Pa pik problemi. Se kanë vra një polic ndershëm. Këto kanë dasht, këto kanë dasht me dhonë mesazh, na luftojna me polic, ju vrajmë kur dush. Mos fol. Të rë kjo vrejtën këti, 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 këtë volim. Qështu? Jo, më mos të më tingëllon të veshë, si ti. Qështu? Të nxjerrëm prej sallë këtu. Ashtë e jotja që. Po, Qem, qem, a ka një syza? Jo, tua si duke. Tua së më qërë. Po më si të syza. Më falë. S'kam. A më jepë të? Nuk jam për nga. Për ngat, për ngat, për ngat. Pyetja e më është. Pyetja është. A është e mundur me dek njeri mu vorros një muj përpara? Mos e thuj besh ta me dek se... Mu vra, hajt. Mo, jo më hajt, hajt për ty jo. Po, a më po, po shumë ofendusa. Shumë ofendusa. Është një kriminal që ka... Nuk je, je, nuk ma aty, je, gjandarmeria, ulu, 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 ulu. Të Enver Sekiraqës, ju ka duk ofendim, mani një fëmë. Të krenarisë që ka pasë Enveri. Kush jeti më ndalë mue, se Adelina u konë lidhje me Enver Sekiraqën. Gjë që e kom dëshmu edhe herave tjera, që në mënyrë kur u arrestu Enver Sekiraqa, aty kena gjetë fotografi poshtruese, denigruse, shantazhuese të Adelina Ismolit me Enver Sekiraqën. Që dhe vetë Adelina e ka thonë me këtë sene më shantazhojnë të më. Ki vje me pronga thjeshta, a unë e vi me pronga kategorisë, apo kupton? Ilir Avdullahu, krahu i djathtë i Enver Sekiraqës, që gjithashtu edhe rrumë që i ka dhe shumë të tjerë, që i kom përmend në deklaratat më hershme, po masi po më fokusoni veç. Që kam deklaru të edhe ma herët. Po, për krejt bandat e të në, me emna, me mbiemna. Po, diçka të nga shka. Po, masi po më fokusoni të këto dy, më me thonë veç për këto dy. Hajde, çka, çka dhe në... Këto dy e kam bo për qëllimin e triumfit. Triumfi ka pas probleme para vrasjes me këto. Diçka, diçka, shkoj me ronë. Për, për cilën e triumfit. Po. Së bashku me kriminelin Enver Sekiraqën. Së bashku me Enver Sekiraqën që të lutë për. Po, vëllai, mos më lut o gjyqtar se s'ka shumë më lut sa i kriminel o me letra. Unë s'ri thënë ndryshe. Po në dëshmi jam të të në dëshmi që ishe njone, apo më vetë që një si polic. Së bashku me si dëshmitar. Po. Po. Së bashku me Enver Sekiraqën, Ilir Avdullahu, Rahim Avdullahu, Fjolla Morina, Faton Shoshi, e plot të tjerë që i kom përmend janë mund të më animu edhe prokuroria se është memoria e gjatë, që janë konë banda që e kanë përcjell triumfin, kanë pas probleme më herët me to, triumfi u vra për shkak problemeve në punë, si polic. Dëshmitar, tregoj gjykatës, Po. qysh ka qenë mënyra e përcjelljes e viktimës nga këta dy prezent të akuzuarit, edhe personat e tjerë që ju i dini, i keni pa, i keni ndëgju. Me një rast konkret, që më ka thonë vetë Triumf Riza, më ka thonë vetë Triumf Riza edhe Adelina Ismaili, Enver Sekiraqa, së bashku me dy të akuzumit këtu, e kanë përcjell Triumfin me dy automjete, ku ai u detyru me çu Adelinën me lënë banesë për shkak rrezikut, para vrasjes e kam fjalën gjithmonë, për shkak sigurisë, për shkak përcjelljes tyne. Triumfi rregullisht ka pas ankesa ndaj tyne, ndaj Ilir Avdullahit, Rrumqit, Enver Sekiraqës edhe të tjerëve. Dëshmitar, tha e kam përcjell, mënyra qysh e kam përcjell, me vetura, nëse të kujtohen çfarë vetura ka qenë, çka të kujtohet? Kundërshtim, kundërshtoj pyetjen. Ti formulosh pyetjen se ky veç tha e kam përcjell. A e kam Jo, thash përcjell? me dy vetura, Mirë. thash. Me dy vetura, thash. Me dy Me çka e kam përcjell, e thash në fillim, me çka e kam Po, përcjell? Me dy Si e kam automjete, përcjell? me sa më kujtohet, Veç një sekond, si e kam përcjell, me sa më kujtohet një Golf, Golf 3 shukon, me sa më kujtohet. ngjyrë e zezë, mos gabofsha, Një vetur Golf 3 ngjyrë zezë, edhe një automjet tjetër, po është kohë e gjatë dhe dhe një automjet tjetër që Dëshmitar, a ju kujtohet ku keni dhonë deklarata lidhur me vrasjen e Triumf Rizës? Ku keni dhonë deklarata? Ku jeni deklaru? Ku keni dhonë dëshmitë e juja lidhur me vrasjen e Triumf Rizës? Dëshmi, kom dhonë në sefte, kom dhonë në prokurori, policinë e Kosovës në atë kohë, kur jam punë edhe vetë. Kujtohet viti? Kom dhonë mas vrasjes të Frizës, më një herë mas vrasjes. Me sa më kujtohet të konën Latif, Latif e ka pasë se prori emrin, nuk ka rëndësi. S'ka po, lidhje. edhe kom dhonë të prokurori Reshat Millaku, edhe në për procese tjera gjyqësore. A i përmbajeni atyre deklaratave që i kanë dhonë? Veçanti po them në ato në proceset gjyqësore, krejt që to që i përmenëm, përfshi me theks në gjykatë. Veç më së ngut. duke përfshirë deklaratën në dy deklaratat në polici, në prokurori me theks në gjykatë. Absolut në tërsi. Ka kalu kohë e gjatë, thatë me njëherë pas vrasjes. A ju kujtohet viti kur ka ndodhë muji Ka ndodhë vrasja, nëse të kujtohet? në 2000, mos gabofsha 2007, me 30 gusht, datën se harroj, 30 gusht, mes ditë. Kjo kona një mesazh për mi kallëzu të tjerëve, policëve, që kush do që mirët me neve, kam një ndodhë se këta kanë mujtë me bo dhe natën atë akt, por në pikë ditës e kanë bë vrasjen, për mi frigu policët e tjerë, kush do që mirët me bondat e Enver Sekiraqës. Ilir Abdullahu, edhe ditën kur janë vra, Veç vazhdo ashtu, Ilir Abdullahu, Ditën kur u vra Triumf Riza, zbashku me këtë zotnijën tjetër Rumqin, këta janë konën sipas informatave gjithëherë të policisë po flas. Si jam punë polis në atë kohë. Kam qenë i sitit fit. Ilir Abdullah Tham nga informatat e policisë. E policisë Po, të brendshme, Po, po, policisë mbrendshme. Sipas njoftimeve që kina pas, ki ka qenë me kallash në qofë se të Ilir Abdullahu. Ilir Abdullahu ka qenë me Kallash. Kallashnikov, në rrethim aty, se ai triumfi ka pas me vrap me pa tjetër edhe ta. Ditën e vrasjes. Në ditën e vrasjes. Në me thonë, gjithë shka o kone planifikune. Triumf Riza ka pasën rrezikshmëri edhe më herët ku ju ka des, ju ka ndjek skerin, ja ka ndjek. I ka të raportune, po, që janë kontraportune në polici. Këtë në lidhje me, me ngjarjen e Enver Sekiraqës edhe Ilir Abdullahit edhe stasht bondave të Enver Sekiraqës. Ju ka zo dhe prita. Deri sa u detyru djali, u detyru me la Prishtinën me shku me jetu në Kaçanik. Enver Sekiraqa u kon i arrestuar për kur fal kur foli për Enver Sekiraqën, do foli edhe për këto këto. Nuk mundesh mi nda këto, jo veç për dy, po edhe për dy të akuzuar, po edhe për shumë tjerë. Nuk mund mi nda. Këto kanë pas problem, triumfi problem tjetër s'ka pas përveç me këto. Absolut asnjë problem vetëm në triumfin e jetë. As me një qytetar e kanë zo pritën Stagov atje, edhe atje e kanë zo pritën. Edhe ajo është, bile ajo ka ndodhur Zën pritën e Stagova. Tar, mundësisht mu koncentru që mund është mu fokusu në ditën e vrasjes. Po, fol. Ose pak para vrasjes. Në rregull, unë veç që shka do që kam më mbetur jam këtu dhe jam gjendje të 10 ditë e një muaj ditë me nejt. Hiç problem se kam për triumfin me nejt kom. Në Stagovja kanë zopritën, i kanë qitë gur, i kanë qitë, Kanë qitë edhe i ka fshtu rrethimit, falni gjipit që e ka pas, ka kalu pengesat. Më kanë njoftu, Ato rrethona më ka- që shpi din ti që ato që ato pengesa që janë kanë e thash që jam koni i afërt me triumfin, edhe me Visari, Kush i ke marrë që ato? nga Triumfi, nga Visariza, edhe nga familja Triumf Rizës. Plus kanë, po, Triumfi, këto Visariza. Të gjithë familja kanë shku kanë jetu për një një kohë Stagovë. Për mos më konë fokus veç në Prishtinë. Për arsye ndjekjes të rregullisht ndjekës bondës e Enver Sekiraqës. Rregullisht të raportum Dëshmitara ju kujtohet. Kjo ka ndodhur, më fal. Kjo ka ndodhur, mos gabofsha një javë, dy javë përpara. Para vrasjes. Jo konë rasti ma i fresh. Një javë apo dy, a ke kështu? Mos gabofsha. Nuk jam shumë i sigurt me kohë, po ki ka ndodhur rasti që konë ma i freskti para vrasjes. Tentimi i, fu, i parafundit. E triumfi u konë i bindur që këta janë, s'ka kush tjetër se s'ka pas asnjë problem vetëm triumfi me asnjë njeri tjetër. Këta ja tha me plot përgjegjësi. A ju kujtohet, me qenë se ka kalu kohë, çka tjetër konkretisht ju ka thonë i ndjeri Triumf Riza lidhur me këta dy persona, këta dy të akuzum që janë sot? Këtu. Triumfi më gjithëherë e ka pos, e ka pos brengë që ka raportu edhe në polici. Edhe në polici, edhe në hapës disa raste për këto dy persona, Enver Sigirasin dhe të tjerët. Sikur që ka ndodhur rasti në Fes Kazino, edhe këta janë konë përfshim atje, që që kanë shti armë përmes Fjolla Morinës. Rrezikun Triumfi e ka po, e ka vrejt edhe i ka ndodhë prej këtyre personave që janë ulë mbrapa edhe Enver Sikiracës. Unë e kërkoj për prokurorës mu ma rikujtu, jam edhe më Ramazan, që ka mundësi mu më rikujtu në i pyetje. Dëshmitar, a i ki njofti personalisht këta dy persona? Unë A i ki pa najherë? Këta dy persona i kom pa, Enver Sikiracën e kom pa kështu që shukon e kom pa live, kena arrestu një herë për për dhunim E kam parë në Ferizaj. në Ferizaj. Në Ferizaj. Ë, këta dy persona i kom i kom po i janë konë fotografi si persona problematik, të rrezikshëm, që i kena pas në kuadër të policisë. Që jo veç me veprën e Enver Sik e Triumfit, këto i kena njoft për haraç, për dhunë, për plaçkitje, për gjithçka. Në polici Një bondë organizuar, që fajdegji, haraç, edhe raste tjera. dhunim, si polic po flas në atë kohë. Edhe për këta më bëj përgjegjësi që foli. A mundeni mi Po, po. tregu gjykatës? A mund mi tregu gjykatës? Mom, ato që ju kujtohen? Po e kuptoj. E kuptoj, e kuptoj edhe po më kujtohet fort mirë. Momentet para Ditën- se vrasjes, veç ta kryj pyetje, që të dëzoj edhe pakës, të orientoj. Momentet para vrasjes dhe pas vrasjes, ato që i din ti, Po. që i ki pa, që i ki dëgju, edhe ato që lidhen edhe me personin dorasin, por në veçanti me dy personat që janë këtu prezent të akuzuarit Ilir dhe Rahim. Dorasi, Një sekond. Dorasi për mua kun i pa njohur, edhe për, për këtë policien, sa kam njohuri unë, njëri unë. Sa unë kam një. Ë, Rastin e vrasjes, unë mas që vra Triumfi kum shku në emergjencë. Në emergjencë, fati i mirë, unë që kum pas njohuri, në lidhje e kum njoft femnën e Ilir Abdullahut, femnën e Ilir Abdullahut, e kum njoft se një motër e tina, motra e femnës tina tashti përzien, njona kom përkthyse, motra sajna, ka pas një herë një ankesë që po ma manë si me zër, gjaja se me majë me me zër, po atë, për ata nuk, nuk, edhe kum njoft në bos, në bos mot Ilir Abdullahu. Po, Po fjala për motrën. për motrën e vet, po, pisha, Motrën e saj. Ajo i kish qenë motër medicinale. Kisha kërku prej prokurorës ma kujtu emrin se unë e kom verifiku kur ka ardhën në emergjencë ajo. Emrin e qasaj motrës medicinale që u konë lidhje me Ilir Abdullahun. Mina mos gabofsha se më përzien me motrën. Dëshmitar, Po. ti le të kujt tregon asi ngjarje sepse unë e kam shënu ma vonë me emrin me dëshmitarin A, po mbrojtja dhe gjykata e ka me emër dhe mbi emër. Ti tregona vetë si ngjarje me qatë person. Kur jam shku te i ndjeri tash Triumf Riza, Është fjala tash për emergjencë. te emergjenca. Te Po emergjenca kaloj dhe motra Po po, medicinale. ato i që, shpjegoj tash. që lidhet konkretisht me Ilir Abdullahin mas që është ulë këto. Ku kam shkuar në emergjencë te Triumfi. Ati ka pas polic që s'ka pas shans teorike, as praktike me hi kush njeri gjallë. Te kufoma, Ka pasur polic, po, te kufoma ku kon triumfi. njëri i gjallë tek kufoma ku ka qenë Qa kanë bo këto? Bonda kriminale, në verë Sikirasës. Qa kanë bo? Kanë qu motër prej për paviljonit tjetër, motër medicinale, që kon lidhje me Ilir Abdullahun. Vesh, vesh, Kërkesa Jo, jo. ime është, konstatohet. Nuk ka të drejtë me quajtë në stop banda kriminale. shko kryevesh. Të konstatohet. Kë- Këtë gjë i tërheq vrejtjen mbrojtësit, avokatit Randreshaj. Që është hera e fundit, pas disa tërheqjes së vërejtjes verbale, gjatë dhënies së dëshmisë së dëshmitarit, ndërhyn pa lejen e gjykatës, disa herë, disa herë edhe verbalisht, nga kryetari i trupit gjykues, dhe e pengon dëshminë e dëshmitarit, pa lejen e gjykatës, andaj është hera e fundit që i njëjti të ndërhyjë, përndryshe do të aplikohen dispozitat e Kodit të Procedurës Penale ndaj të njëjtit. Qeni të bindur, avokat, sot Jo, jo, veç, veç, po, nuk jam, nuk jam interesum, jam i interesum veç për drejtësinë me fol. Apo kupton? Veç koncentro për çka e. Po. Edhe deshta me thonë, kur janë shku s'ka pas shans me hi kush. Është porosit, veç po. jem të konstatuar, e kanë porosit motrën medicinale. Motrën medicinale, e kanë pru në mënyrë si motër, jo si, si qytetare. Vazhdon se e kanë porosit motrën medicinale. Në uniformë motrës medicinale. Në uniformë, a din kush u kon tash ajo që Po po, e di, e di se unë e fati i mirë që e kom njoft. Se ajo ka mujt, ajo ka ardhur me konfirmu vdekjen e Triumfit. A është sigurt? Me uniformë. Po. Dhe ajo kush ka qenë? Emrin tashti Mina, a, e kom harru emrin, sinqerisht se. Emri nuk po më kujtohet, po a Mina, e Mina. Që shpjegove? Po, po, po. Emri nuk më kujtohet. Lidhshmëria edhe një herë me, me Lidhshmëria e konën ish e dasha, e dasha, nashta e ka dhe grua se di. Ka qenë ish e dashur Ilir Abdullahu. Ilir Abdullahu. Po. Çka ke pa ti tash veprimet e Ajo është ardhë, mas pari ajo s'ka punu në atë, në atë repart hiq. Veç vazhdo. Fillimisht ju dhe ju njoftoj se ajo nuk ka qenë punëtore atij reparti. Se që kjo është ajo lidhshmëria që s'më thamë unë ndrysh. Jo, veç lutna, tash që Po. vazhdo me dëshmi. Nuk Po ka jam, qenë. jo, jo, po jam të thonë si dëshmi për çta, po du me thonë që kur tham banda, s'ka përmend emrin hiq. Ka pas lidhshmëri, tani çka çka vazhdo? Kjo ka shku mirë, si pregatitme, edhe kanë arrit deri sa edhe me qu njëri në uniform, me, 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 në uni- petkën e uniformës, me ardhë me konfirmu vrasjen e, Ka ardhur që e kolegut që të tonë. konfirmohet vrasja e kolegut Triumfit. Se s'ka pas mundësi tjetër kush me ardhë ndryshe, me ardhë te kufoma. Televiza, pasi që mundësi tjera nuk ka pasur që të Ajo ka ardhë në petkën e unif- e motrës medicinale, që të dihet vdekja. edhe atje e kum zbuloni, unë e kum zbulu, se nuk u konë praktika e pare këtëne. Se këto kanë pas praktika edhe më herët, përmes motra medicinale, Dhe këtë e kam zbuluar unë, pasi që rastet tilla ka pas edhe hera tjera. herave tjera, kur u konë i arrestu me versi Kiraqa, kanë tentu përmes edhe motrë, edhe Fjolla Marina u konë motrë medicinale një kohë, Ka qenë i se po më vje keq m'ja përmen emrin, a besën asaj. Po, u konë praktik, gjithë e kanë pas i praktik këto, se konstatu kjo. u konë mirë të organizuar, kanë pas kudo, kanë pas në polici, në gjyqtare, kanë pas gjithçka njerëz. Po, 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 po. Apo ju kujtohet çka keni, kur e keni jeni taku me këtë motrën medicinale? Mirë, a, Edhe kush ka qenë prezent nëse të kujtohet përveç teje? Kush ka qenë Kanë qenë- prezent dhe dikush? ka qenë edhe e, familja e Triumfit, Visari ka qenë, baba e nona, a familja e Triumfit u konë aty, edhe polic, ka, kanë qenë shumë policë aty. Me të krimeve të rona, me, Visari, prind të tij, edhe mos ga, mos A ga, keni pas ndaj komunikim me motrën medicinale? Po. Nëse të kujtohet. unë mirë automatike, e kom bloku, se më konë uniform, Veç vazhdo ashtu. Dhe po ishte për A ke komuniku? po, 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 po. Kum, kum, kum komuniku, realisht e kena marrë edhe kena shti, Unë kam komunikuar me motrën medicinale, personi që ci ka me lartë, se Visari u ndi shumë keq kur e po, se dhe Visari e njofti, Visariza. medicinale me motrën medicinale, ce ke shto për atë që e ci ka me lartë, veç pak. Ata Amina, Amina. E Mina, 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 e Mina. Sa me, sa me kujtohet emri i saj, Me sa e di, Mina, i- Mina ose u, Emine, e Mine tash ti për emën, nuk jam i sigurt. Është kohë e gjatë. Dhe të njëjtën, dhe të njëjtën e njohi edhe Visarin, vllai i Triumfit. Edhe ve, veproi Visari mënyrë arrogante ndaj sajna. Njohi Visarin dhe veproi në mënyrë Se e kuptoj për arsye se ka ardhur. Në raport me të njëjtën, pasi që e kuptoi se kush është, a? Po. Edhe aty e kina ndërhy si polici, e kanë marrë e kanë shti me një dhomë veçantë. Ndërhy si polici dhe e kemi dërgu në një dhomë veçantë. Edhe u mirë tani policia hetimore me to, edhe mo nuk, nuk e kum po kurrë as, në zi sen. Marrë policia hetimet. Ka edhe detaj s'më kujtohet, kisha kërku që është e mundur. Pyetje? Ju thatë që i përmbaheni deklaratave t'juja që i keni dhënë në polici, në polici, prokurori dhe gjykatë. Po. Edhe vazhdimisht aty keni përmend grupi i Enver Sekiraqa. A muni mi tregu gjykatës, a keni bisedu me diken tjetër apo keni marrë ndonjë informatë prej dikuj tjetër lidhur me Po. përcjelljen e Triumf Rizës tani të ndjerit nga këta dy të akuzuar sot? U pe përsëris përcjelljen mënyrën qysh është përcjell, mi tregu gjykatës. Me marrë informata, këtu kemi mbet prokurorë. Urdhno? Sa vetëm me shënu krejt. Po, a një gjë pe përsërisë. Urdhno? Me marrë informata. Nga dikush tjetër. Nga dikush tjetër. Lidhur me përcjelljen e të ndjerit Triumf Riza nga dy të akuzuarit prezent. Thash ma herët edhe pe Adelina Ismailit. Që munësh mi tregu gjykatës mënyrën qysh janë përcjell, që aja që të kujtohet, mënyra e përcjelljes. Adelina Ismaili. Ë sipas Triumfit, e thash ma herët, sipas Adelinës, Adelina tha, erdhëm morë Triumfin banesë, edhe kena shku, vallaj tashti, a ka Gërmia, dika, nuk, nuk më kujtohet saksisht me rrugë, tha dhe i kum po, tu na përcjellë Enver Sekiraqa, Ilir Abdullahu, dytë, Iliza dhe Rrumqi, se qështu gjithherë janë konën si, si me emra, se du më konë origjinali. Dhe që kemi, i kemi parë Enver Sekiraqën, mas po tani po. Enver Sekiraqën, Iliza dhe Rrumqin, se kështu janë... Dy, dy automjete që e thash edhe ma herët. Identifiku. I kanë përcjellë nëpër lagje. Kanë qenë dy automjete, si që ceka më lartë. Edhe... Janë përcjellë nëpër lagje. U detyru me, me kthy Adelinën me lënë banesë prap. Qëta që e thash më herët. Po, që tha. Lagje dhe, dhe është dasht ta, ta kthen Adelinën në banesë si që kësi kam më herët. Unë nuk kam pyetje tjera për dëshmitarin. Po, nuk ka pyetje. Veç masi e që do më falë që të ndërhyjë. Ne për rast për ditën kritika, keni njohuri ndonjë person që të ka njoftu ose diçka ngjajshëm që këta dy persona që kemi sot cilësinë të akuzuarve kanë përcjellë Këto kritike ku ka ndodhur në vrasje. Nde, nderuar gjykatëse. Ju jeni të njoftuar, dy persona këto janë konë arrati për vrasjen e Triumf Rizës. Antonio, antarja e trupit gjykues, Me lejen e kryetarit. gjykues, me lejen e KTGJ-s, pyet dëshmitarin se në lidhje me ditën kritike, a keni ndonjë njohuri që Ka ndonjë person. Mirë, ndonjë person apo Shumë, shumë rregull. Asaj kohe. apo informata zyrtare pasi që keni qenë. Të janë konë kërkim. Veç një sekond, lutem. Që dy të Ka ndonjë person apo informata zyrtare pasi që keni qenë zyrtar policie. Po, këta janë konë kërkim. Po veç të konstatim krimin edhe Po, në rregull, u kry, u kry, më falë se... Pa, pa U kry, u kry. Që dy të akuzuarit këtu prezent Po, këty që të dy të akuzuarit që janë prezent në sallë, e kanë përcjellë në ditën kritike të ndjerin Triumf Rexhën. Përcjell në ditën kritike tani të ndjerin Triumf Riza. Këto mas vrasjes Triumf Rizës, a më me vazhdu? Po. Mas vrasjes Triumf Rizës, këto janë konë krejt në kërkim. Krejt janë konë në urdhën për mi arrestu. Këto janë arratis Sa dhe kanë qenë në kërkim? Njon, dytë janë arrestu të ikë në, në arrati, as njoni s'janë për arrestin polici. Njoni mas 17 vjetëve, Dytë janë arrestuar. Ilir Abdullahu. përmes tjetri u arrestu më herët, u arrestu, u liru, u arrestu. urdhër arrestit. Po. Këto janë konë kërkim, dyshim të kryesor për vrasjen e dhe kanë Triumf qenë Rizës. Persona të dyshim. Në krye me Enver Sekirasin. Tash informata ma konkrete. Informata kena pos, flet, kena Çka- pos. Çka din ti për ta saksisht? Për saksisht, Ajo nuk është kontestuese që këta kanë pasur atë parese. po kon, për, për arsye të vrasjes janë konë këto të kërkum. E, a din diçka specifika ma detaje kështu me spjeguar? E thash edhe, edhe më herët e thash, kena pos informata që këta janë konën në rrethim kur ka gjuj Arben Berisha. Dhe kemi pasur informata se këta kanë qenë Në rrethim, kur pesua rrethim, a në detaje se s'pe Në rrethim mirë, ki të drejtë se ju për që ata jeni ma mirë. Policor, po, Në rrethim do me thonë në qofë se pështon, në rrethim janë konën, që në qofë se pështon në aktin e parë për Arben Berishës, qoftë se shton në rastin e parë këta janë konë, akti si ka vepruar Arben Berisha këta janë konë pritje me armë tjera. dhe këta kanë qenë në pritje me armë tjera. Këto ditën kritike kanë fillu prej e, lokalit Enver Sikiraqa. Ditën kritike kanë filluar nga lokali i Enver Sikiraqës. Po. T'ja thëmë se thashti mas jam prezent edhe jam të vujnë dënim 19 vjet burg që 19 jam ti po. Ju e dini që unë jam i dënum për e, që kom shtini bume me kolegët e mi në në lokalin e Enver Sikiraqës. Rregull. Jo, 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 veç ndërlidhet me ta se ka, apo kupton? Po ki Kena shku na, qata, kena bo një akt, s'po tham që kena bo të mirë, Shtom se jo, si që jeni në njori, unë se jam të vujta dënim, Veç një sekond, unë jam në vujtje të dënimit për një vepër që e kum bo. për një vepër që e kam bërë dhe atë për eksplozivin në Po, lokalin Sikiraqës. arsyeja pse kena shku na u kon për hakmarrje, zotni gjyqtar. Veç një sekond, lutem. Eksplozivin që e kemi S'kena shku për sytë bollit atë. vendos në lokalin Sikiraqa dhe këtë e kemi bërë me qëllim të hakmarrjes. Pse në lokalin Sikiraqa? Për arsye se baza kur u nis vrasja u nis prej atij lokalit. Pasi që baza për vrasjen e triumfit është nisën nga ai lokal, a? Nga lokali Enver Sikiraqa, së bashku me këto dy persona këtu edhe shumë të tjerë. së bashku me këta dy persona të akuzuarit dhe persona Se këtu s'ka shumë më mshef, apo dhe kjo është këtë realitet se nuk çmendet njeri me shku me shti bumë në një lokal për çka? E hakmarrje për kanë keni do. Për Triumf Rizën. Se konstatos. Për arsye se për arsye se këto nuk kena mujt mi taku kurkun, s'kena mujt mi nzonë, realisht. Po më po foli personalisht, unë e kum qitë shumë personale me të. S'ka kur për problemi. Unë e kum pas qitë shumë personale me të. Po dhe po që është Edhe fati i mirë se si kum taku. për triumfin. Hiq, e thëm kështu, po foli gjithëherë për atë kohë. Apo kupton? Gjithëherë për atë kohë. Po ta ta kisha taku, cilën ta kisha taku? Të parën nga Sikiraqën, isha matin burgun. Pa pik problemi. Se kanë vra një polic ndershëm. Këto kanë dasht, këto kanë dasht me dhonë mesazh, na luftojna me polic, ju vrajmë kur dush. Siç konstatohet nga pamjet po lum desh. Mos fol. Jo, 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 Të rekja vrejtin këti, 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 këtë voljen. Rrejm. Qështu? Edhe Jo, një më herë. mos të tingëllon të vesh, si ti. Besnik, ta vesh këtë përpara. Rrejm, të nxjerrëm prej sallë krejt. Kështu që është hina fundit, vrejtja e fundit. Jo, është vrejtja e fundit. Pas që është vrarë një Ka burri mirë që jam vëlla. Besnik, lutna. E lloj. Lutja tina se Jo, jo, lutja lutet Zotit ki. Nuk e shtu kështu në proces edhe nuk nuk e bëj të Se mësu këto mi frigu njerëzit në për gjykata. Vazhdoj me dhonën e Këto të mbrojtësi i të akuzuarit Ilir Abdullahu, avokati Ran Dreshaj, ti shtu... Vise diçka, se mësu, se Ilir Abdullahu, edhe në burg, edhe në burg, ka tentu... Jo, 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 se dëshmitar kundra tina, ka dalë se jam ku dëshmitar kundra ti. Edhe në burg ka tentu prokurori, s'di e ki raportin ti, unë e kum bo edhe raport për këtë punë. Nëse ka diçka jashtë asaj, aja... Jo, jo, lidhet me ta se unë, me, unë nuk i njoh këto personalisht. A po kupton? Se mu sen se më kanë bo personalisht këto. Pyetje. Mu personalisht... Po, jam i kujdesshëm që mos marr dënim. Do të jam i kujdesshëm që mos marr dënim. Por kërkoj nga trupi gjykues të jetë i kujdesshëm në nivel dispozitave ligjore të kodit procedurës penale. Ju lutem, këtë dëshmitar e keni pru këtu, krejt çka flet, fut në proces. Asgjë s'keni ka shtini në proces. Për, ja, që lexoni, çka foli që tash, jo, jo, lutem. Vazhdo me pyetje. Jo, pyetja nuk është. Unë po kërkoj futet çka po, jo, pyetja s'është. Normalisht çka po Jo, hiç, unë po e shoh që nuk shkruar. Është radha jote me bo pyetje, se prokuroria nuk ka pyetje tjetër. Jo, jo, unë mas falë që to çka i foli te që tash para më janë nis pyetjet, le të futën në proces. Që tha, nuk e shefi, e kom, jom hakmar, kom po... Kemi cek, mëre, kemi cek që hakmarrje për... E ka gjujt bumën e krejt, e cek. Po, po, po. Po, avokat, se si të pati. E kam. Jo, se dikun po dikton, dikun s'po dikton, pra ata s'po diktosh. Avokat, kemi pranu procesin. Edhe qa ki vrejtje, janë të futur. Ja, unë ato e di. Po janë të futur. S'ka nevojë, s'ka nevojë konsulta, unë ato e di. Ja, në rregull. Ato e di. A ki pyetje veç? Ju thatë ja nisi për fundit, zoti Veç Hasani. Pyetje të thërta, tash ti. Po, ju thatë se jeni hakmar e keni gjujt bombën në lokalin si Kiraqa, a është e saktë? Se jeni hakmar se keni gjujt Unë, unë e thash, Pa saktë. në rregull, në rregull, vetëm thu me vazhdu se Veç kada kada, veç kada. A është e saktë? Veç ki më përgjigj shkurt, se është tash pyetje Në Allah e shkurt s'po përgjigj na po kogja gjatë. Ja, tash ti mos më diktoni mua, diktoni atë, ja. Na- na jena Ama me- po, po tash ti nëse du me dhënë deri në fund. Po, po, E dhënë. Hajde unë. Më vonë. Hajde përgjigj. Po është përgjigje që jep ky, nuk është pyetja jeme. Unë ju ka bëj pyetje të thot. Pyetja e saktë është. Ju that, a është e saktë? A Po është e jo. saktë Kjo që e the Hala. Unë e thash që Zanafilla se për hakmarrje e kisha lip kokën e Triumf Frizës, e Enver Se pyetën Sekirasës. ata. Nuk e pyetën. O leshe e të më pyti mua, e shembe Jo, jo. thonë unë, unë jam, unë jam këta pe polici kur. A po kupton? Avokat familjar është i ti. E një në rregull e ka drejtën, du m'ja respektu. Në rregull, Me, me, Okej. Po, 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 Personalitetin. ma tha, po, Pe 2006-ës më njeh. Jemi të konfirmuar pyetjet, po se jo. po A është e vërtet aja që e the që e kom gjujt ma herët, the eksplozivin? e kena shti po, e kena shti në lokalin Enver Sikiraqës për arsye se bazamenti i krimit organizuar, Pyetja jeme. bazamenti i krimit organizuar më kon çaj. Masi e Jo, çfarë më konfirmoj thu? po. Pyetja jeme është. Pyetja të A është dëmtu lokali Enver Sikiraqës apo ndonjë lokal tjetër? E janë procese gjyqësore ato. Unë nuk kam shku mi kqyr, jo dëmtu, u dëmtu. Është proces për atë punë që është zhvillu. Unë nuk jam këtu Në rregull, në rregull, besnik, mjafton kaq se pyetja. inxhinieri i, i ndërtimtarisë. Pyetja tjetër avokat. S'tash. Me kqyra ka pasë sizmike ja ka pasë. Nëse ki nevojë se e tha jam edhe me Ramazan me pushu, dhone me pushim. Jo, jam në rregull, jam shumë, Veç shumë mirë jam. koncentro. Shumë mirë jam Pyetja po. radhës avokat. Me qenë se fol, u deklarove shumë rreth tyre dyve që i ke prezente, Enver Sikiraqëse, e përmene po... Çfarë dole, se s'po mund me arrit. U deklarova rreth këtyre dy personave të akuzuar. Enver Sekiraqës Dhe të tjerëve. Dhe të tjerëve. Që i qunë banda kriminale, Me vërtet. që i qunë banda Një sekondë. kriminale. Lutem. Nëse Po, A ke pas një uri si zyrtar policor, mu interesu, çka ka, a kanë përafërsie familjare ky me Enver Sikiraqën këta dy? Pyetja jeme është. Po aq ma tepër që i kanë, aq ma tafër që janë, aq ma, ma të mënyrë të organizuar e shkojnë. jo veç a, a, a ke pas një uri ti? Kum pas një ori. Po kam pas një uri përgjigje. Kum pas një ori. A din çka i lidh këta? Që Enver Sikiraqën, Vallaj, Që mos më ta bëllë pyetje. Saksisht, nuk e di se këto më të thonë drejtën, edhe s'po du me fol shumë bena, banalisht, me fol se që një unë, Nuk e di sa, a di nuk, por e di që kanë lidhje. Që që njëvën e këto... E di që kanë lidhje, Po. ashtu, po nuk e di saktësisht. Unë jam konë polic, kum pas edhe kur veç edhe diçka, kur po thot banda kriminale. Kine ta kuptoni diçka. Në polici, në polici, gjithëherë na jena mirë me banda kriminale, o zot. Veç, Kryetar. veç, veç pyetje. Unë jam të pyet. Hajde, Nuk pyetja ka, radhës. nuk mos ti më jepet mundësia ky në këtë Avokat. ndërmjet. Derisa të për Pyetja tjetër, e more përgjigjen e Po, pyetjes para. qartë. Edhe ke mos të fol për mas, se po po fol. Pyetja Era, ime apo është, të veshi. Pasi ju tha. Pasi ju tha. Pasi ju, hajde. Mjafto të Ilir Abdullahi, që të rima Venin pak ma, ma, ma poshtë aty. Ju që mos... Pasi ju tha, Ilir Abdullahi, po, pseudonimi Liza, Rumqi, janë bandën, janë në bandën e Sekirasës. Të lutem pyetja ime është, e ke lexuar dikur që janë shpall bandë kjo? Unë i kuna na si në E ke polici. lexuar dikur, kur që tjetër? Po ta thash bërë më herët e thash. Se janë Që shpallë... janë shpall bandë zyrtarisht. E thash edhe më herët s'ke pas çka me lexu se këto janë punë edhe edhe e, s'di sa probleme tjera i kanë Ja, pas. ja, kjo E thash edhe më Si- herët. pyetja jeme origjinal, po jo. Mirë, mirë. Po, thash po më veta, po- Besnik, veç ka Në gjykata. rregull. E thash edhe më herët se këta Kryen, vazhdo me pyetje tjetër. Në rregull. kanë qenë edhe... Na të njoftuam, na i kena ndjek si bond kriminale komplet. I kemi ndjek... Është listë e gjatë. Kena pas edhe fotografi, me fotografi kena pas morna. Në rregull, në rregull. Se Pyetja ku pas tjetër. vjet një apo këtë pyetje, po masi e bani vet, e, e tërhyni, ju deklaruat. Për Enverin kriminal me letra, është e vërtet? Po. E ju, Mos u gut, mos u gut, mos u gut. Ja, ja, po, pse na. Po edhe mu që ishtë dushtu Ja. mos tani, se kam problem. ju të lutem, po Ke çka kam? Përgjigja po, veç veç pyetja jeme është. Si e quni veti kur vuri dënimin për këto dhe për tri vrasje? je veç. Ja, Allah i lelem, veç të përgjigj na, s'ka lidhje, veç s'ka problem. Veç mos u kushtoni problem. Se kam atë problem unë. Veç pak vetën që vuni dënimin për për një vepër. Veç dhënues jam. Mos u gut, Besnik, këtë gjë i refuzon pyetjen mbrojtësit. Dhe e uzon të njëjtin që pyetjet i parashtroj vetëm për rastin Për cilërinë së. që jem sot këtu këtu e gjyku, por jo për raste tjera që janë gjyku ose janë në proces. Ky e Nuk shalut. Ky e një Jo, jo, jo. Ky tha, Pyetje, vazhdo, letra. nëse ki pyetje, vazhdo, Po, po. nëse jo, vazhdojmë me po tjetër. më pyetje. Urdhon. Edhe edhe ka kanë. Çdo dëshmitar. Ta disa Ja kam bllokuar rrugën, e kanë përcjell, se e kanë anë, harrove me thonë që e kanë shpërthuj guma. Veç pak, veç pak. Sash ma kujtove, faleminderit. Avokat, e kam përcjell disa herë, po, ja cila është. Pyetja është, a jeni nicu këto raste në, po, në, në organet hetimore të juve? A janë Juve po tham që je iniciuar konsultant këto policor. raste? Mirë se Veç një sekond të shënoj. Në organet e policisë Mirë se ma kujtove edhe gumon, ke? Faleminderit shumë. Edhe gumon ja kanë shpërthi të kjerë e triumfit. Po edhe gomat ja kanë shpërthy veturës së triumfit. E çto tash a janë iniciuar pyetja e rastit? Janë inicu çdo në detaje, ka pas, veç du me thonë diçka. Ë, ë, e përor i policisë të Kosovës. Jo, jo, veç, ka, ka dalë. Janë inicu. A ka mundësi? Se më pyet rezultati. Me detaj, po t'i kallzoj. Ndëgjoj. A keni iniciuar? Do të që shara punë, jo, jo, unë nuk e të prej. Kanë inicu, Prej unë. Po kemi iniciuar, kanë inicu. Që tjetër s'po pyesu më. po janë iniciuar. Për që ta ka ardhe të vrasja për arsye se s'kanë marrë masa. Procedura Se dhe në mesin e shërbimit policor, sikur u konë Mustafa Fllokoqi, Ali Fllokoqi, që janë, janë suspendu për këtë punë. Për këtë shkak ka urdhër të Pa- pasi që për shkak- pas që për shkak kësaj ka ndodhur edhe vrasja pasi që nuk janë zhvilluar të inicimet rasteve. ka pasur zyrtar edhe në polici Që janë konë diskriminu me to. që Janë konë kanë qenë të inkriminuar Edhe- edhe nuk i kanë iniciuar këtë rast. Ki, ki djalin e gjistare shkon e feston kur lirohet nga Sigiraqa, gjistare. Sa më thonë tjetër, në fakt, në realitet, vjen gjistari e mbron këtu, Pyetje tjera, vetë kënë e gjistares. pyetje tjera avokat. Po jo, është, është ajo që u konë këtu që kanë janë palesme, si di Ju kretin. pyeti prokuroria, ju pyeti prokuroria, a keni dhënë deklaratë në polici? A është saktë, a keni dhënë? Kum dhonë polici, e prokurori, Ju pyetjet, veç një sekond. e në gjyqësi, e s'ka me lo kun pa dhonë. Po veç i tha bre që ato Ja, po du me ballafaqu ashta me diçka të gjyqtar. Në rregull. Nëse doni me të mu drejt atë unë për ulna. A është e saktë, a ke kështu? Po. A është e saktë? Po. Po, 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 po. Siç u Po, po, po. përgjigja. Edhe sa të kam jetë, kam me vazhdu me dhonë. Në policinë e A ju Kosovës. kujtohet data rastësisht ose viti kur keni dhënë polici? Masi po. A dhe është me gjetë shkru. Ose viti. Ta gjonë prokurori, ja. Me datë, s'pe di se ku marrua ditë lindjen. Jo, nuk Përgjegja ku marrë ditë lindjen. Jo, nuk më Përgjegja është ashtu. Lutem. Po ditë lindjen e kum harru. Unë ai garë këtu për unë jam avokat. E Shuje. kam harru edhe ditëlindjen. Po, e kum harru. E kum harru, a më vrasje të rufit se arreheq. Unë e kom para vetës deklaratën që keni Se që e konë shumë prekse për mu. Edhe për krejt Kosovën. Po të njoftoj, nëse më lejon trupi gjykues. Veç pak, me mbrojtësi me lejen e KTG-s. Çka po çka po të ndjetish? 2013 në policinë e Eulexit. Eulex, Po. a është e saktë Shka e ki fjallën? që keni dhënë Shka, policisë shka, kum, Eulexit? shka kum dhonë se kum dhonë shumë. Nuk e kam. Jo i ke dhënë 13, i di edhe unë e tjera. A, ti në diq. E i di edhe tjera. Shka po dhe me ditë, jo në ketë Gjithë gjithë. sa që është objekt që pa ka dorëzuar prokuroria. Po shka konkretisht më Ka burr. me datë, a, a mund Se kum dhonë shumë dëshmi unë. Edhe se herë në gjykatë, as që kum dhonë në kafe, as në bixhoz. Veç nëse mund është me po, a ti që ja pra. Se ky tha, s'u kujtohet edhe na tha këtu vjen. S'e sheh. Se s'po shoh më lloj s'po shoh. Ora që 35-it, ata 2000. Sa? 35. Po, që kjo kopja gjykatës. Çka kum thonë më burra, më nuk më unë as. Çka? Qysh? Çka po të vinë ty me ditë? Je është se Jo, veç. Dëshmitar me gjykatën. Je, pyetja, pyetja është. A është e saktë që e ke dhënë që deklarat po jo? A është e jotja që Po, a është? Qem, qem, a ka një syza? Ja thua si dua. Thua se më qërë. Po mund si të syza. Shas vetë pas. Më fal. S'kam. A më jep këtë? Nuk jam për në. Ish, Për ngat, për ngat unë Për largë. Le t'i lexohet gjyqtar, deklarata. Po s'pe di për çfarë cilën çështje ja kum dhonë, se se kam problem, se më dhoni çka do që e kum dhonë. Po, bre, po, e kum dhonë. Po, bre, në rregull, e kum dhonë. Në rregull. Po, po, po. E kum dhonë, si thosh në shkrim jam, është në shkrim jam, në rregull. E kum dhonë. Jo, po, sa e po. Se s'po shoh. Po mos i lutem çato se në shkrim s'po shoh. Që që ta, që jep ja që ta në është tash jep ma mirë, nëse dani, jep ja që ta. Po jam i vetëdijshëm, Mërja, tjetrën jep ja. i vetëdijshëm sa kum dhonë. Ka ta është e njëjta me çto që i kemi. E njëjta është gjyqtar. Merre që ato është Ma në shkrim, po që ata jam ka... S'po shoh, sinqerisht s'po shoh. Qa qa do kom luftën unë. Qa ty kom luftën, s'ka në shkrim. E që s'ka në shkrim, se është informata dhe deklarata janë dy sene të ndryshme. Merre ato në shkrim. Jo, kjo Që se di. Gjyqtar, a muj me marrë atë tjetrën të kthejmë dosjen? Proces verbali i marrës pyetje të dëshmitarit. Kështu tha. Edhe një është. Prokurora, a mundet veç me ja sqaru pak çka çfarë po mbaj ti po jo. Edhe S'ka në shkrim, o, o gjyqtar, s'ka në shkrim. o. Pyetjen, por nuk ka problem. Se para tre javësh, në rrugën për Stakov, Më ka treguar se ke ke Kaçanik, më ka treguar se para tre javësh atë. po, në rrugën për Stakov, ke ke Kaçanik, në rrugën Stagov, në brendësi të fshatit, K- Kaçanik, në brendësi të fshatit afër Feriza, Verrezave të këtij fshati, Triumfit i ishte përgatitur një kusi, në tua pa pritje. ishte përgatitur një kusi klapa pritje. duke bllokuar rrugën me gur të mëdhenj të mbuluar me dush me dushket presje. Dhe dush. A boj pika pika mos humbim kohë? Po, po, po. Është aty. Pyetja jeme është. Pyetja është. A është e mundur më tek njeri mu vorros? Një muj përpara. Mos e thuj veç ta me dek se... Mu vra, hajt. Mo, jo më hajt, hajt për ty jo. Po, Amo po, po shumë ofenduso. Shumë ofenduso. Po, që formulimi është? Sa avokatën. A ka mundësi? A ka mundësi paraprakisht ky me parashiku me konë vërrim të triumfris para datës 30 kur është vrarë? A mund është veç me, me, me po, për çdo Po, s'kam sa me po, se pe di, vëllai, krejt e di, çka kum bo, me çka kum bo. Pyetja e pasusit, cilë është pasusit. Kjo shkruan kështu. E njofton pasusit lutem. Pa, cilën e lexove të lexon edhe kë. Se mori të ma letë cëlla pjesë është e deklaratës. Është ka fundi aty. Jetja, jetja zyrtare. Dhe që orientoni aty me deklaratën që... Po orientoni po i shef shkrime e këtë shumë. Cëllën pjesë, në cëllën pjesë e lexove. Është ka fundi. Fundi, fundi tash. Para, paragrafi funit, ose lexova krejt. Po i ka, ka për dhe se kisha rëhun. Në ditën e varrimit të triumfrizit një familjar e tij nuk më kujtohet emri, se para tre javësh në rrugën. Që është e ju? Po, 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 e, në shkrimi jam është, po se di dosh me thonë se s'kem të kuptu këta. Jo, se s'po të më thonë, po Jo, jo, po se di dosh me Jo, që jo. dëshmitar ta sqarojmë na, na jemi Hajt, gjyqtar, hajt. ne këtu na i sqarojmë gjithë ato paqartësi që ti mundesh me. Po, edhe unë kam qef, edhe Po, unë po qef. deklarata po e bën datën një muaj para rastit, Para vrasjes. Para vrasjes, po, Po, triumfrizit. po, Dhe ti ki fol, kinë se rasti veç ka ndodhur më parë. s'ka mundësi. E, që ato sqarojnë? Gjasa teorike, s'ka qish, unë e kum fol para vrasjes për që kanë dash me vra, po jo, çka do thonë ke. Se ma kujtoj. Pis, S'ka mundësi. apo kupton? Tash trupi që ku se vlerëson, a mund të ketë gabime teknike. Në rregull, po unë për sqarsjen për Që ju. ka ndodhur para vrasjes. Se harrova, se ma kujtoj bash mirë që më kthej, se një farë personi i bëri me Hiseni, me, me sa më kujtohet prokurorja e ka. Tash e kom pyetje. Kjo Po kum, s'kom pyetje tjera. e kum raportu që thot, Pyetje tjera. e kum, e kum rap, Vetëm kërkoj që kjo deklarat truhet si sytë e ballit. Në rregull. Ë, se jemi edhe tash afër pauzës, veç të në deklarat, Ilir, a ki pyetje? Po, po, e, se, e, e disha ke, në deklarat, Pa vonë e ki mundësi. Ke me vazhdu në. në rregull. Ilir, Në rregull, veç për që deklaratën e saj. Ilir Abdullah nëse ka pyetje. Amo jo komente, veç pyetje, që ku ki avokatin, mundesh më konsultu, jo mi komentu e, situatat. Të rëmë gjykus nuk kam nëtije për këtë person. Dua të injoroj totalisht. Nuk ka pyetje, në rregull. Nuk është dëshmitar kredibil. Është një kriminal që ka... Nuk je, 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 lutna, lutna, je. Që ndardania... Ë, Ulu, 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 ulu. Ë, Këtë gjë konstaton, me qenë se tani veç është koha e pauzës edhe për këtë çështje, për këtë shqyrtim kemi plan- planifiku po, që të vazhdohet edhe pjesën e pasditës. Kemi kemi planifiku që të vazhdohet. Sa edhe problem unë jam pjesën e pasditës. me Ramazan. jo. Andaj seanca ndërpritet, seanca e shqyrtimit ndërpritet, e njëjta vazhdon në ora 13:10. Çfarë salla? Po na fillu unë Potencuat se këta të dy, Liza dhe Rruqi, së bashku me Enverin, e kanë përcjell triumfin me Adelinën. Kështu ishte? Jo, ma de, triumfi kon me Adelinën, jo këta. Jo, jo, jo tha këta dy, A, po, së bashku me Enverin e kanë përcjell triumfin me Adelinën. Po, A keni njohuri se ku ishin duke shkuar triumfi dhe Adelina? A e keni shëtitje, pa? shëtitje. Se kom pasur me ata se jam Do kon. të thënë, vetëm ka tregu triumfin. Triumfi së bashku me Adelinën më kanë tregu. Do të thënë nuk e di. Jo, pe di se a kanë shkuar ka Gërmia, kanë dhënë shëtitje. Tash. Ha? Po, e thash ma herët me dy automjete i kanë u detyru, thash Triumfi, me përsërit në 300 herë. Me çu Adelinën edhe u konë shqetësuar edhe Adelinën. Dhe për këtë kanë treguar edhe Triumfi edhe Adelina. Po. Do të thotë në bazë tregimit. Me qenë se, okej, me qenë se ju keni qenë zyrtar policor në atë kohë, dhe në bazë këtyre tregimeve, çfarë veprime konkrete keni ndërmarrë? Sa i përket asajna, do të me kuptu çka është me deklaru edhe me informu. Dy sene ndryshojnë njëna me tjetrën. Si zyrtar policor, mundesh me njoftu dikan me gojë, paraprakisht, ka... Tash, konstatim ose si zyrtar policor, mund ta njoftosh dikan edhe verbalisht, Ose ndonjë njësi të veçantë, sikur janë tash për shembull AKI e inteligjenca në atë kohë kon. Edhe mundesh njësi të veçantë, edhe me raportu. Është Siç ka qenë inteligjenca e Po, për çdo sen që ke dëgju apo që ke, ke po në rrezik. Po rrezikin kryesor ai vetë e ka raportu Triumfi. Edhe unë për çata jam këtu. Dhe rrezikin për atë periudhë e ka lajmëru vetë Tani e mbetet në dorën e policisë, kush din, çka din, me thirrë. Edhe unë sa herë që jam thirrë për këtë punë, kom dëshmu, jam gjendje me dëshmu edhe, edhe kom raportu edhe për Triumfin, edhe në raste tjera, kur, kur e kom pa shumë të arsyeshme, për ndryshe këto, këtë raste janë konë të raportune në polici. Rasti në Ferizaj Burim Hysenit. Para vrasjes, Unë e kom raportu për një... Rasti i Burim Hysenit. Po, Burim Hysenit, Bibaj, Bibaj, tash ti Hyseni. Para vrasjes me gjithë. Me çfarë, me çfarë, me tash mos e ndërhyj. Apo, ra... Burim Bibaj, nëse jam i sigurt, atë... Burim Bibaj, po. Po. E kom dhonë, kom raportu diçka në lidhje me Triumfin, po tash e kom harru vallahi. Dhe e kom raportu. Dhe e kam raportu në... Sigurisht e ki deklaratën aty prokurore, edhe... Por tani e kam harru. Çfarë raporti keni pasur me të, para dhe pas vrasjes së Triumfit? Adelinën e njoh para Triumfit, se u merre me muzikë. Adelinën shkotë të shëtë. Është një sekundë. Para Triumfit, pasi që një tash një në muzikë. E njoh edhe kur ju kanë prish koncertet prej bandës e nga Sikiraqës edhe dy dyve këtu. Edhe në atë kohë e njoh. Na për Ferizaj që i ka raportu ka hap raste edhe për këtë punë Adelina. Sa herë që ka marrë pjesë na për muzika, këto e kanë kërcnu Ja kanë e një të hunaj bombë që i ka të rajshme gjithherë. Pyetja është çfarë raporti ka pasur para dhe pas vrasjes. E njoh Të tjerat para Triumfit, për rastet i, i spjegova që që ja kanë prish koncertet për Enver Sikiraqës edhe tani çka E një, e kum njoftë, ka pas koncerte në Ferizaj, në Gjermani, edhe unë e kum aranzhu, jam koni, jam mirë, thjesht, naj shok apo naj vllau kur më ka thirrë për Gjermanie, kum thonë edhe më herët këto. Por ja kam aranzhu E kam aranzhu, në ndonjë rast koncerte kur ka kërku dikush, ke pas mundësi, mu godit thjesht, nëse ka kërku dikush. që i kanë terminet që i kanë pas, këtë Po pas këngëtar. vrasjes gjyqtar çfarë raporti ka pas me Gjyqtar, Adelinën? Mirë e ku. Ndërsa pyetjen gjyqtar, Po në për çta di shumë për Adelinën, për çata pi dëshmoj. Nëse ti e vlerëson se Po kon mos me ditë, s'm kish kallëzu, për çta që jam kon i afërt me ta. Pyeta saktë Jam kon i afërt, sigur e kom njoft. Jam unë të konstatu mos më ndryj. Pikërisht për që tha unë e thash që e kom njoft, para Triumfit, edhe mas Triumfit, jam kon i afërt, për këtë arsye i kom ditë këtë probleme që i ka pas. Po ta bëj një pyetje që prej prej cilit vit po ke punuar në sektorin e e policisë së Kosovës? Prej 2000-ës, Prej 2000. gjeneratave të para, Nga viti 2000. më njërë mes luftës. Me Triumfin kur je njoft? Jam njoft në akademi, Cilin vit? s'maj me ditë saktësisht. Saktësisht? Ka mujtë më thonë 2001, 2002, s'pe di saktësisht, veç se di që jam njoft policisë se muj me gabu, se edhe kohë e gjatë është, sinqerisht po të them. Vitin 2005, 2006, 2007. Cila ka qenë pozita juaj në Policinë e Kosovës? Vitin 2005, 2006, 2007 kom qenë njësitin FIT. Veç një sekundë. Kosovës. Vitin 2005-6 në njësinë e FIT, a? Po. Kom operu në krejt Kosovën, njësia që konë ka operu në krejt Kosovën. Me qenë se na dim, FIT, po e dim, po sqarona për opinionin çka është njësi e FIT dhe çka konkretisht e marrë. Konkretisht jam marrë me arrestime persona më të rrezikshëm. Veç me arrestime, a je marrë edhe me hetim, a je marrë me përcjellje, çka je? Me hetim jo. Me hetim nuk jam marrë. Hetuesia, kur këna pas një rast konkret, mu njoft për rastin, normalisht që këna pas informata, se pa informacion s'un shkon me arrestu dikan. Me urdhër dikuje? Me urdhër gjithëherë të hetuesve, të prokurorisë, gjithëherë konform ligjit. 2005, 2006, 2007, me Triumfin a keni punu bashkë? Ja, ja me, me, me Triumfin s'kom punu kurrë. Mirë. Trajnim kom pas në Vushtrri atje me ta, ama me punu kështu, s'kom punu me një sektor me ta. Mirë, lidhjet e juja, çfarë kanë qenë këtë periudhë kohore, për së në Lidhje kolegiale, shoqnore, korrekte, fere. Triumfi u kon një hero për këtë policinë. Hero është edhe sot. Edhe me ligj është bile. Kur e ki njoft emrin e Enver Sekiraqës? Kur ka ardhë në emrin time dhe nëse eventualisht ki pas një kontakt fizik me ta? Saksisht Enver, Enver Sekiraqës e kom dëgju mas luftës. Për biografinë e tina, ma hersh. Po, me jetë, mish. Pa, dhe para luftës, kush u konte ku konën. A ki nejt me to me? Jo. Në jetën teme s'kom nejt. Një herë e kena arrestu në Ferizaj. Po, dy, dy të akuzum që kemi këtë në herë. Kur, kur, a ki, i taku në herë me ta, ose kur të kanë ra këta në vesha, në syja, si, si kjo ndjeni? Këto gjithmonë e thash edhe ma herët. Kur ndonjëherë me ta? Edhe ma herët për çdo... Si ish një sekund, apo si i një, nëse i një. Nëpër stacionet e policisë, gjithëherë për njerëz problematik i informacion... Po, fal. Nuk them se pasoj në pyetje tjera. Tash kur je nëse eventualisht ke nejt në herë me ta. Edhe me nejt, me nejt s'kem nejt kurrë, me ta s'ka shprehje, s'janë konë kategori, për me nejt, me mu se konë polic. E Fiti, ku e ka pas selinë? Fiti në Graçanicë. Një kohë në Vushtrri, tani në Graçanicë. Njësia fit, njësia fit e ka pasur selinë në Graçanicë. Po, po, po. A ka qenë në Rahimi edhe Iliri në vendin ku keni punu në, në fit? S'ka pas shans. Dhe nuk kanë qenë... Shans ka pas. S'në ka stacion polic. Bis. Po, do të thotë ato që po thotë, po do të kërkoj sqarim. Në rregull. Kur të më thuaj stacion policor, çfarë stacion? Ah. Po cila është Dëgjo, që qenë ti në gjystor. Njësia fit, na kena vepru, tash ti do të me boj pak edhe konfidencë për shkak, për shkak të punës, a bede. Me që është ka është të Po, po, njësi fit s'mund me ardhë kërkush ku e kena pas bazën me një, një, një burgos, një paraburgos, një arrestum, apo kupton? Momentin që e kena arrestu na, e kena kry veprimin ton, ja kena dorëzu hetuesisë në stacion, në, në, në bazat fitit kur s'ka pas burgos, të arrestum, asnjëherë, asnjëherë. E tash pyetja jam është. A ka ndodhur ndonjëherë ju me arrestu këta dy persona që i kemi sot këtu? Gjatë periudhës 2005, 2006, 2007. Pers, Ndodh veç një sekond, me arrestuar këta dy persona që janë të akuzuar gjatë periudhës 2005 deri në 2007. Personalisht, kurrë jo, s'i kom arrestu, as s'i kom taku. Personalisht. 2007, përgjigja personalisht asnjëherë. Janë konë kërkim, kur janë konë polic, janë konë kërkim, këto, këto janë konë të arratisun, Një veç veç përgjigjesh në pyetje që po të po, bëjmë. po në rregull. Për rastin në Swiss Casino, në datën 24 12 2005 që ka ndodhur. A keni qenë prezent ju dhe çka keni bërë? Prezent, Kazino. Pre- Datës 24 12 2005. Edhe a dini me tregu prezent s'kom qenë, i na konë njoftu edhe zyrtarisht, 2005, 24 12 2005. 24 12 2005. Ose për të marrë ta marrë një ose na. Prezent nuk kom qenë, jena konë të njoftum edhe zyrtarisht se kanë bërë pjesë u plagos një polic, dy polic, raporti policor 24 orësh. Por, por kemi, por kemi marrë informatë zyrtare se për shkak se është plagosur një Një polic edhe një polic tjetër i përfshin. Dhe një polic tjetër ka qenë i përfshin. Edhe zyrtarisht, po edhe gojarisht privatisht prej Arben Selmonit edhe prej Triumf Rizës. Është i përfshirë dhe tani je informu gojarisht, a? Po, edhe personalisht, edhe prej, po edhe prej vetë dy Dhe personalisht jam informuar nga të dy policë zyrtarë në atë kohë. zyrtar, Triumfi Triumf Rizës dhe Arben Selmoni, Selmonit, po. Ju i pyetjet e prokurorit po dhe mbrojtësve disa herë u shpreh se kë, këta janë grup organizuar, këta janë shokë të Enverit. Kur ke rënë dijeni ti për këtë fakt që këta dy janë grupin e Enver Sekiraqës? Prej kur ka fillu si, si, si grup Enver Sekiraqa, prej atëherit janë konën tre personat ma kryesor. Ti kur i rënë dijeni? Po, e, me vite s'muj me, me Përafërsisht. përafërsisht më njëherë 2000, 2002, 2003, muj me thonë, nashta edhe ma vonë, ma herët, pas përafërsisht nuk di. Në atë kohë nuk ka pas media shkrune, ku me ditë sa, ka pas gazeta, po s'qe ku lezu tituj me thonë drejtën. Gjithëherë t'ju referu raporteve të policisë. Disa gazeta, Raporteve të policisë. por Gjithë. duke i referuar raporteve të policisë. Gjithë. Ju thoni që prej 2004 Referuar 5 raporteve të policisë. 4-5 raportet policore i kanë cilësu këtë grup kështu, apo? Po, po. Që shpejqu ti sot. Po. Për arsye, edhe a njëna për arsye pse jam unë këtu, janë për arsye se s'kan marrë masa. E ku marrë vetë drejtësien me një farë fjale në dorë që për mua është gabim. Apo kupton po? E ku mbohat gabim edhe jam të vujt. Duke u thirrur në raporte policore, atë kështu, kështu. Kështu po thotë. Po, po. Raporte zyrtare policore. Duke u thirrur Gjithë. në raporte I kena pas edhe fotografitë edhe për sa për shpjegë bën në stacionet policisë Ju s'më duhet ish pak se ju po Po. komplikoni po këtu s'po mush. në rregull. Po, ashtu është. Pasi që siç e thash, më herët kanë qenë të çka ndërlidhe diçka me policinë, diçka që kanë pas njerëz policinë, diçka Po, e kum thonë edhe më herët, e kum edhe kum raportu edhe ka deklarata që Më më. herët se kanë pas Rastin konkret e ke pas e, policin e krimeve trona, Ali Kllokoqin, zyrtar policor që u suspendu, që u fotografu të nejt me Enver Sekiraqin. i edhe një herë emri Kllokoqi, Ali Kllokoqi. Ali Kllokoqi, i cili U suspendu prej, prej jo prej shqiptarëve, prej ndërkombëtarëve. u suspendu nga ndërkombëtarët Që u- pru në krime trona, Po, edhe u, e kanë po të nejt me to privatisht, edhe kanë suspendu. kam pa duke ndajt privatisht me kon Me Enver Sekiraqin. me Enver Sekiraqin. Jo rastisht, Arben e, Berisha, ju dorëzu Mustafa Kllokoqit. Edhe ai, komandanti i, i Nuk e pa ta pyetje, mirë. në rregull, po. Sqaruam. Ju personalisht, flasim për periudhën sa kisha në policë, po deri te atë atë rasti që rasti që në privat. A keni pas asnjëherë kontakt me dy të akuzuar që janë sot salto? Kontakt fizik. Jo, asnjëherë. A i keni pa ndonjëherë të nejt bashkë me me Enver Sekiraqin? Kina po video. Ti ti e ke pa, po flas, që po të shohim sot ty. Kemi mbi shkruar e për ti, personalisht. Ju, Me sa, me sa më kujtohet me na pas fizik me këta dy veç pas more, a ke pas? Kështu fizik e kam fjalën në, në raport me punën. S'kum pas kur, Po dhe? s'kum pas kur. Në raport Jo, jo, e kam fjalën kështu ku mujt mi po nashta në gjykat. Apo kupton? po flasim me raportin fizik me pinë herë kafe. Jo, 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 aj zot më zot. I mirë, pyetja është me jam. Jo, jo. Përgjigje. S'ka shans. As shans teorike, as praktike. Në rregull. As punë me ta. Ditën kritike, kur ka ndodhur edhe edhe vrasja e vetë, ku ke qenë ti? Unë e kom qenë në shpi. Po dhe i na ftu, i na thirrë krejt në mënyrë urgjente, mu mobilizu edhe me shku nëpër detyra. Edhe kena shku drejt në emergjencë, fillimisht. Edhe tani me detyra që na dhonë. Dhe me i marrë detyra. Dhe kemi shku tek emergjenca qysh e spjegu. Po, po. Po tek emergjenca si që e spjegua më. A mund të konstatojmë që gjendjen kritike, ditën kritike ti fare nuk ke qenë në ngjarjes? Del që fare nuk ke qenë në ngjarjes, nuk ka ndodhur vrasja e tyre. Ke qenë në shtëpi. Po, asnjëherë s'e kom thonë që jam konë. Unë po. Ja, s'jam konë. Një një koncept. Ja, ma vonë, po. Para se me ndodhë kjo ngjarje. Para se me ndodhë. A mund ta konstatojmë që ke qenë në ngjarje? Po, shumë. Para se me ndodhë ngjarja, a keni pas kontakt ju me Triumfin, që që keni pas shok? Po. Cili ka qenë ai kontakt, sa ka qenë hapësira kohore mes ngjarjes që ka ndodhur nata? Ajo, para se me ndodhë realisht ajo ngjarje. Valla e kena nejt shumë shpesh herë. Na, na vyn Pjesa ma Na është ma afër. Ma afër. Shumë afër, kena mujtë me nejt 2-3 dita, një dita, një javë ma. Kena mujtë me nejt. Ose mujtë, kena mujtë me pas kontakt telefoni, po tash. Mund të jetë 2-3 Me të vërtetë u bo shumë, se Veç sa kujtohet. Ka mund të jetë Qas. 2-3 ditë apo një javë. një javë. Kena kontakte kena pas vazhdueshme, se tani ma, në atë kohë edhe ai u transferu e, në Stagov atje. Po. Edhe tani Stagov u kon, U transferu me jetën, jo me punën. Po. ja me jetën, valla, se me punën, ja, Qarë. me jetën. Nëse eventualisht ju keni nejt 2-3 ditë para ngjarjes me to, mund mund të mbajt mend, a ka shpreh ai ndonjë shqetësim se i përket këtij grupi apo që e quhet grup, apo ka përmend emrat e këtyre dy njerëzve sot që kemi këtu. Ai, mos mos me thonë tash ti mos më bëj edhe që çdo bisedë se bo mu, njeri kon panik. Njeri kon edhe i friksum se po më vjen bajat me thonë. Panik. Ai rregullisht i ka përmend, rregullisht e ka po rrezikun prej këtyre njerëzve. Deri edhe sa ndodhi. Ai rregullisht Për këta ti je shumë shumë i bindur. Te ka përmend Se s'kam. përmend ai. Rregullisht rrezikun e Enver Sikiraqës edhe grupit tij. Konkretisht janë dy persona për mbrapa, o kon edhe një farë Agron me një farë pseudonimi Dhe dy persona që janë, dhe persona të tjerë, dhe dy persona që janë këtu, se Mirë, dhe persona të tjerë. Që janë këtu, është këtu dhe këtu. është ka edhe dy tjerë. që- Jo, shumë tjerë ka, po, po njoni është edhe njoni që u kon pak ma, ai që u plagos në vend fiz kazino me to. Dhe ishte për ta. Me qenë se ti, pyetje tjetër, me qenë se ju, po ishe ju shoqëruar me Triumfin, kemi qenë shok të mirë. A di më tregu përveç punës si polic Triumfi, a ka punuar diçka tjetër? Triumfi, se di që ka punu diçka tjetër, e ku e kanë pas marrë do, do dhije, do del atje Në fshat. në fshat atje. Ka fillu më mirë me qatë farë pune, me vllavin e vet, me familjen e vet, po Tjetër, po, ma shumë s'di. Që kanë pas në i lloj firme diçka më me Që ajo, as me qytë fermë, se sa ka pa fi- fillu që shtu ka pak edhe sa për, sa për me, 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 me gjallë pak. Fillimisht, e, Triumfi e ka ndalë Enver Sigeraqe me veturë. Që ati ka zanafilla problemit këtë ka fillu aty. Pse e ka ndodhur atë? E ka ndalë si polic, E kanë dalë të nga siguraqen po për shkak të me veturë. krenarisë ti, na sa ti ju ka dokë absurde me ndalë një polic Enver Sigeraqen, e di se Krenarisë ku? të Enver Sigeraqës, ju ka dokë ofendim, mani një Shkak farë. të krenarisë që ka pasë Enveri, Kush jeti më ndalë mue, se njeri duke i thënë se kush je ti që më ndalë mua. që ati ka fillu sallamfina, po jo këtë policët. Nuk kanë guxim i dalë secilit njeri përballë. Ka dhe si polic. Dikush është më tolerant, dikush është më i prim. Ja, ja, ka, ka pas rrethana. Rrethana tani ka fillu, prej që aty ka fillu problemi, tani kur ka fillu me nejt me Adelinën në Triumfi, atëherë u fillu problemi më i madh. Për arsye se si sipas dhonave që i kena pasën, ka filluar problemi më i madh. Adelina u kon lidhje me Enver Sikiraqin. Gjë që e kom dëshmu edhe herave tjera, që në mënyrë kur u arrestu Enver Sekiraqa, aty kena gjetë fotografi poshtruese, denigruse, shantazhuese të Adelina Ismajlit me Enver Sekiraqin. Që dhe vetë Adelina e ka thonë me këtë sene më shantazhojnë të më. Tash, a e ka me, do, me dashni, a pa dashni, veç në lidhje me Enverin nuk kom. Edhe tani ka fillu, më shoqnu me Triumfin, se në fund ditës mollë ndalune s'u kom. Edhe, xhelozia, tani, edhe rasti, rastin Ferizaj kur e kena arrestu na, se më nu me thonë që e ka shti Triumfi që s'ka pos asnjë lidhje Triumfi me ta, me arrestimin Ferizaj. As i kanë ardhë dy femna, dy femna kanë ardhë e kanë raportu, i kanë edhe incizimet në telefon të kështu live. Për atë, për atë vepër u dënu Enver Sekiraqa. E prej që atit ka fillu, prej ndaljes në trafik, e në fys ka zino Adelina që u konë me ta, dhe tani veç rregullisht të veç, ajo ka pas si objektiv Triumfin. Se s'ka mujtë me thy. Si s'ka mujtë me thy Triumfin. Triumfi s'ka pas problem, me kërkan jetë s'ka pas problem Triumfi. Përveç me këta. Me të akuzumit dhe me Enver Sekiraqin. S'ka pas problem asnjëherë, asnjë raport më të vogël se në gjomin. As policia, as kërkun. Një së rejtë më falë, nëse ki lidhje ti, lidhja Triumfit me Adelinën, ka qenë lidhje që janë dashtë mes vete ata, apo Adelina ka gjetë... Janë dashtë, janë dashtë. Ka gjetë shpëtimin për edhe, shantazheve që thu ti tek Triumfi? Njëherë e ka, e ka pasë si shpëtim pak, tani edhe ka fillu diçka edhe qështu. Ja është realitet. Liza më të tjerët, nëse e kam gabim, mund është mund të Pa, po, sa më Ka qenë në rrethim. Pritje. Pritje. Pak ka shumë edhe na sqaru dhe çka nuk kupton me to. Pritje. I me armë Kalashnikov. Se në rast se dështon vrasja nga Arben Berisha, sipas teje tha që më ndodh Po. nga Ilir Abdullah. Sipas teje ka qenë plan që Triumfi të vritet nga Ilir Abdullah. A ki njohuri ose a mundesh me na me na njoftu ka e ke marrë ti këtë informatë, se është informatë shumë e rëndësi për neve me ditë. Prej policisë. Fillimisht, fillimisht prania e Ilirit që ka qenë aty edhe edhe me armë Kalashnikov. Unë e thashë më herët që unë hetu si në het... Ta konstatojmë Po. prania e Ilirit që ka qenë aty dhe i pajisur me armë Kalashnikov. Sipas hetimeve që janë zhvillu gjithëherë, t'ju referu hetimeve se unë hetim s'kum bo. Përgjigja, sipas hetimeve Për shkak të njësisë ku kam qenë që janë zhvilluar ku kam dashtë me pas një farë pasqyrimi, nga hetues, ta Po, po, nga hetues policor. u kam dashtë me pas gjithëherë një farë pasqyrimi, një, një farë njoftimi me këtë kena të bëjë dhe gjithëherë po bazona gjithëherë në raport policisë. Gjithëherë Raportet policisë. Hetimi dhe në raport të policisë. Po, Edhe unë jem konë si krejt operator, një operator, edhe unë kam qenë si operator, si kur operator tjerë. Na ka dhënë detyrat e caktuara edhe kena vepru. Njoftime gjithëherë bohen, Me qenë se e ki këtë informatë, shko të shoh ku ku tjetër. Me qenë se e kemi marrë këtë informatë. Për atë që deklarova më lart. A je në dijeni se ditën kritike kur ka ndodhur vrasja? Këta dy të akuzuarit Iliri edhe Raimi, a janë shoqëru me dikon lëvizjet e tyre atë ditë apo diçka të tillë? A ki ndonjë informatë me që po din ti edhe po del në ngjarjes atje? Lidhje me një, me një kamarier, e di, kështu, di që po, kum, është kohë e gjatë, me një kamarier, me një kamarier me do mesazha, me do. Me do mesazha, a mundesh me na deshifru pak më shumë se çka? Lidhje me lëvizjet e triumfit. Lëvizjet një kamarier ja ka tregu lëvizjet e triumfit të në përmes. Kujna ja ka tregu? Kamarier ja ka tregu njonit prej tyne, po tash s'e di cilit, saksisht se për lëvizjet, ditën kritike, kamarieri e ka raportu për lëvizjet e Triumfit, ka ardhë ai kojshia, s'ka ardhë ai kojshia, qito qishto sene. Dul ai kojshia. Ka ardhë ai kojshia. Ju thoni se ekziston një raport i policisë që këta persona kanë qenë me kallash në dorë. Po. Unë, Po, ata po. dëgjo, njoftimin, kur vinë më në njoftu, e thash edhe ma herët. E të të vita tregon ku është ky raport. Personalisht si si anëtar të Jo, në rregull. Në fshesa të landës nuk u pa raport tillë që do na me ditë kushte. Pikërisht. Ku e ke po? Unë momentin, si e thash momentin kur jam në detyrë, po kupton, unë nuk muj me shku, hajt më më merr menja dhe me shku me kap dikan pa e pas një raport, po kupton, s'muj me, me shku me kap për një individ apo një person me thonën, mu ka cek mu, hajt se ki. Gjithëherë, në bazë të raportit, na kena shku dhe kena basti shpijat e tyneve, kena marrë hapa. Ha, do me thonë bazën e fitit. Ju thoni, Po. ekziston një raport i policisë me çka vërteton që ditën kritike Iliri, apo? Po. Ilir Abdullahu, Edhe personi tjetër. Edhe Kanë qenë të armatosur, po. të dy Po, kanë për qenë të armatosur me kallash. Për Ilir Abdullahin me kallash. Ilir Abdullahu ka qenë me ka- me Po, kallash. për këtë tjetrin tash s'ka Në fillim, apo kupton? Dhe për këtë tek i parë raport policor. Na kanë njoftu raport, na na kanë lexuar raport. Ju ka lexuar raport. Na kanë lexuar raport e mbledhja aty në briefing. Filan personi, filan personi, filan personi, qysh të qytet se edhe ku ka problemi gjyqtar. Vendin ku kum punu unë, u kanë dashur me ditë rrezikshmërinë e personave, çka kanë bërë për me marrë një hap. Momentin që ai u kon i parëndësishëm, s'ka pas armë, s'u kon objektiv për fitin, konkretisht, për njësinë tonë, unë s'kum pas me ditë për ta. Apo kupton? Për këtë arsye edhe e di. Raporti po thu ka qenë në fit. Po, raporti, po normal, se Se, po, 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 me, me, me drejt ki. Normalisht se na, na jena kon njësi e veçantë. Njësia e veçantë elit nuk ka pas mundësi kurkush aty me marrë pjesë përveç neve. Edhe eprorët që janë kompetent, edhe eprorët i tonë detyrat, thot, kena me të bëjmë me filan personin. Me qëto, me qëto, filan personi, këtë, këtë rast Ilir Abdullahi është si kjo, po, qështu, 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 si pas informata. Sone me po, se kam problem me thonë e kum po. Kupton? Tash, unë gjithë thash ka u thonë. Faleminderit. A ki diçka tjetër për fund me shtu që menon që është më rëndësi të na s'kemi pyet? Unë veç një di, Mbetesh në tërësi, ja mbetesh pranë gjitha deklarimeve veç e konfirmova më herët. po, po, për besë, po, pasha zotin, po. Me shtu diçka më Edhe këto vrasjen e kanë bo, janë arratis për qatë punë, s'kan, s'kan pas nevoj me ikë në qoftë se e hun pafajshëm, për kërkujnë. Edhe 17 vjet Ilir Abdullahi në arrati, dallimi jem 17 vjet në arrati, që unë me farë pronga vi, me pronga të kategorisë, 19 vjet burgim bo, që vjen, që kjo është ai problemi që nuk i marrin seriozisht. Pse vjen në vradh një polic? Se gjithëherë du të liru, hajtë se me të njofshëm, hajtë se me të njofshëm, që vjen me pronga të thjeshta. A unë e vi me pronga Mirë. kategorisë, apo kupton? Veç po du me... Ti ki një status tjetër, se ti je e dënimit i lirë jo është... Ja nuk është ashtu, i nderum gjyqtar, ato i di krejt edhe... Besnik, faleminderit shumë, nëse s'ki diçka tjetër, i lirë më shumë. Pikërisht faleminderit, veç që kjo, unë nuk kam qef me marrë në qafë kërkan, kam qef që secili dënimin e meritum, A muj me nejtë, po? 5 minuta dhe sa të rafë një dëshmitar në radhë që kanë qenë. Veç mos u largoni. Vrejtje vetë në konstatu. Po, mos ke dëshmi. Kryeni edhe me tjetër në radhë. Me shkresa, me shkresa, me shkresa. Me shkresa se thua se. Me shkresa. Kush ke bën? Me kemi ndërtuar.